Vjen lajmi mrekullueshëm nga spitali infektiv. Nuk ishte ndodhur asnjëherë. Vjen një, një lajm fantastik nga ministra e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu. Gjatë një deklarate për shtyp, ajo ka thënë se gjatë 24 orëve të fundit kanë fituar betejën me koronavirusin 227 persona. Mirë po kjo është një shifër rekord për vendin tonë, pasi për herë të parë ka kaq shumë të shëruar në një ditë, që prej fillimit të pandemisë. E kështu mësohet se gjatë 24 orëve të fundit 227 qytetarë e kanë fituar betejen me koronavirusin, shkruan Manastir Liu në lajmin e ri. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.